kuptoj, zoti doja të ndalemi pak edhe tek uh, aspekti politik. Presidenti Macron vendosi të aplikoj nenin 29 të kushtetutës franceze për të miratuar këtu projekt ligjë pa votim në asamblen kontare. Ishte një vendim uh, për të marë përsi për i vetëm këto kosto, apo realisht e kishte të pa mundur sigurimin e votave në asamble? Një në rrëfë parë duhet pasur parasysh, uh, ju me siguri e keni fjallën për uh, nenin 89.3, uh, 89 të kushtetutës, të kushtetutës franceze, i cili parashikon një dispozit të konstitucionale që i lejon qeverisjes franceze të mos blokohet nga ngërqe të ndryshme politike. është një një, një dispozitë e, e liqme, dhe që përdoret kryesisht për raste kur është uh, e domosdoshme për interesat komptare uh, që uh, një, një ligjë që konsiderohet i rëndësishëm duhet të kaloj dhe të mos pengohet nga uh, nga konfiguracionet e ndryshme politike që mund të aqojnë në në, në një, një ngërç politik dhe në një ngriz, kriz politikë e sistemin. Në këtë kuptim, përdorimi i, i nenit 89.3 të kushtetutës nuk është një gjë e jarëzakonqme, nuk është një, aspak një gjë e palishme, është madje një gjë shume natyrshme dhe që përshëndetet si një nga nga gjetjet më të mira konstitucionale të, të sistemit francesë. Problemi që ndronë tek momenti i përdorimit të këti... Uh, nga pikpamja konstitucionalë, unë nuk jam uh, specialist uh, konstitucionalisht... Duhet kishte por, kërkuar ledhemi një konsensus politik, se të doja, apo e kishte të jo, pamundur, mundur, nuk gjetit të re? Nuk, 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 është, nuk është ashtu. Uh, përdorimi këti neni është uh, i tilë, që uh, do të njante më shumë me një votbesim që i jepet qeveris nga parlamenti. Pra, uh, përdorimi këti, e, i këti ligji është i til që për para ngërqit politik preferohet kërkimi i votbesimit prej qeveris e, e, kërkimi i, i votbesimit prej parlamentit ndaj, e, ndaj qeveris. Me fjallë të tjera, në momentin kur vendoset përdorimi i këti ligji, qeveria thot, unë po dal nga loja dhe e keni në dorë ju të më jebë një besimin, ju si parlament, më jebë një besimin të kaloj, të, të vazhdoj punën apo të mos të vazhdoj. Kjo është. Tani, para se të përdore i kjo ligj, analistët politikë të regojnë se Makronit do të kishte të vështirë të ta aprovonte këtë ligj sepse nuk uh, gëzon shumicën absolute në në parlament, pra do do të ishte e vështirë, kësu që preferoj më mirë të vërë në loj votbesimin ndaj ndaj qeverisë vetë, gjë që uh, dë, uh, përderisa dhe votbesimi ju dha, ky është një dë, një mekanizëm ë uh, konstitucional, demokratik fort i zakonëshëm në jetën politike e franceze, dhe përdoret shpesh për uh, raste të rëndësishme kur nuk mund të tolerohet në gërëci politikë. Problemi në qëndronë, a ishte kjo rast një rast uh, i tilë apo jo? Uh,